Edhe pak ditë na ndaj nga ngjitja në skenë e operës Carmen. Emocionet kanë përfshirë jo vetëm stafin e teatrit të operës dhe baletit që përfaqësohet në këtë premierë me ekselencën shqiptare në botë, me baritonin Gëzim Mysketa, balerinën Ambeta të Romani dhe emrat e mëdhenj të muzikës operistike shqiptare, si Vikena Kamenicën e Eva Golemi, por edhe me yjet e artit botëror. Janë bashkuar stafi të operës dirigjenti Ricardo Casero, koreografi George Janku, balerini Alessandro Macarion dhe tenori Giancarlo Monslave. Drejtoresha e teatrit të operës Zana Cella bashkë me premierën prezantoi programin, duke përmendur më parë arritjet e vitit të shkuar. Teatri i operës dhe baletit ka realizuar 105 shfaqje, tha Cella. Kishim në të gjithë performancat tona 258.055 spektatorë. Sezoni i ri do të ketë jo pak kosto. Carmen do të vishet me kostume të reja. Të janë realizuar 270 kostume, por me një shifër shumë minimale, as 1 milion lek të reja. Ciganja me zemër të madhe, Çapkëne, do të vinë në interpretimin e Vikena Kamenicës dhe Ivana Hoxhës. Si që vjen në gëzimi në një ide të tijën, vidhe unë në 10 vite eksperiencë, por në 10 vite edhe të formuar si femër, është për ta thënë këtë gjë, sepse tashmë çdo emocion të Carmenit, çdo liri të shprehurit asaj, deri diku e kuptoj. E kuptoj sepse të bëjnë vitet e jetës që ti të rritesh në atë formë dhe të kuptosh dhe emocione të ndryshme. Ndryshe në ato vite kur ti je një vajzë e re dhe shumë gjëra akoma nuk t'janë prezantuar në jetë. Baritoni i njohur Gëzim Mysketa do të këndoj rolin më të dashur Don Hosen. Një skenë të pak të pësonisur. Okej, kësaj radhe menduam të bëjmë një diçka ala grande, diçka të madhe, të jetë një vepër e madhe, një vepër që përfshin shumë të tërë masat, mund të them që nga kori fëmijëve, kori teatrit operës, orkestra, teknika, skenografi të reja, pra një supermarket, le të themi, gati monumentale. Opera Carmen do të ngjitet në Pallatin e Kongreseve në data 31 janar dhe do të pasojë me 3 netë të tjera deri në 3 shkurt.